e shpirtrave tashmë u shkëthyer në një tradit, thuajse në të gjithë botën, ku edhe Shqipëria nuk bën përjashtim. Ajo kulminoi të premten edhe në SBA, vendin ku festohet më së tepërmi. Çifti presidencial Obama priti në shtëpinë e bardh një grup fëmijësh, të cilëve u shpërndau ëmbëlsira sipas traditës. Po çfarë është Halloweeni? Halloween e ka priardhjen në kremtimin e ndrimit të viteve të kalendarit të fisit të lashtë të keltëve në Europën e Veriut, natën midis 31 tetorit dhe 1 nëntorit. Ajo daton si fest rreth 600 vjet para lindjes së Krishtit. Populli kelt mirëpriste në këtë mënyrë muajt e errët të dimrit duke u ndarë në të njëjtën kohë nga periudha e lulëzuar e verës. Vetëm në shekullin e 19 Halloweeni arriti të kaloj Atlantikun, duke u festuar edhe në Amerikën e Veriut nga emigrantët irlandez, të cilët shtektuan atje për arsye ekonomike. Me transferimin e festës në Amerikë, kjo tradit pësoi edhe ndryshime, duke ngjarë tashmë më shumë me karnavale se sa me zakonet e mëparshme. Shenja dalluese e Halloweenit është kungulli.